Gëzuar, gëzuar, gëzuar. 2 vjet më parë, unë pata mundësi, pata nderin, që të marrë pjesë në inaugurimin e televizionit mbarë shqiptar, Alpse. 2 vjet më vonë, ne kemi mundësi që urimet tona t'ja u përcjellim në çdo familje shqiptarëve nëpërmjet këtij televizioni. Urimet pra më të mira, gëzuar vitin e ri 2021, qoftë i mbarë, qoftë me paqe, me mirësi, me dashuri në të gjitha familjet. Gëzuar! Të nderuar bashkëdhetor dhe shikues të televizionit Alpse, viti që po e lëm pas ishte një vit tejet i vështirë dhe shumë sfidues për të gjithë globin. Andaj, let na shërbej për të reflektuar dhe çmuar gjërat që mbase dikur i merrnim si të mirëqena. Uroj që ky vit i ri të na sjellë mbarësi dhe mbi të gjitha shëndet. Paqja, harmonia dhe uniteti qofshin gjithmonë prezente mes nesh. Gëzuar. Shëndetje vlazën e mota shqiptar, miqësi e dashur. Me lenë që në emër timin personal, familjes dhe mbar fisit prengoqaj të jurojmë krishtlinja dhe vitin e ri 2021. Duke i dëshuar shëndet, dashuri, paqe, bekime, suksese dhe lumturi familjare. Uroj që viti 2021 të jetë vit i përparimit, vit i bashkimit të shqiptarë ku do janë në botë, si me mendima ashtu dhe me prime. Të qëndrojmë besnik, flamurit, komit, audhë, gjuhës, traditës, një ashtu su kuj kanë qëndruar besnik të pare të tanë, ku u flijuan, dhanë gjithka nga vetja, vetëm vetëm që nesot të kemi gjumë, të adit, kulturë, kombat dhe. Njëri së pëzërë jasën të fëllë në dorë të gjithë mishë e dashamirë që kontribuan në rrugën identitetit kulturës dhe të adit e shqiptare. Zotje Bekoft, komi shqiptare, me trojët e vetra arbore. Gëzuar për jetë e mëtë të bashkuar. Ka zemra të gëzuar vitin e ri. Qofsh i gjithmonë të bekuar, se kur jeni jo të bekuar, jam me dhonë. Jemi të gjithë shqiptarët anëmon botës të bekuar, sepse jemi shqiptarë me vlera shumë të bukra, me vlera të vjetra. Jemi nga një vend shumë i bukur, nga Kosova, nga vendet dhe populli më i vjetër në Evropë. Jemi i lirë, kemi pas një mbretresh të utën që na ka udhëheqë. Pra, mos të harrojna kush jena, ka jemi të shku, qka po dojna dhe të bojna Kosovën, vendin ton, përsëri vendin e mundësive që fëmijet ton të kanë një jetë e bukur, të kanë një vend ku na ja kemi rregulluar rrugën. Pra, këto së shpeti ja dalëm, po ja dalëm nëse jemi të bashkuar, nëse e mojna forcen, e mbajna inteligencën, e mbajna dashurinë mes veti, butësinë dhe mundësinë që t'i nimojna njëni tjetërit. Zotit bekoft ty, Zotit bekoft Kosovën dhe Zotit na bekoft të gjithë shqiptarët anëmon botës. Urime vitiri. Të dashur qytetarë të Republikës Kosovës, qytetarë të komunës e Rahovecit, shikues të televizionit Alpse, të ndëruar bashkomës. Ne po e përmbyllim një vit të rënd, vitin 2020, i cili u karakterizua me vështirësi, shqetësime dhe sfida të shumta. Sfida më e madhe e vitit 2020 ishte dhe vazhdon të mbetet pandemia globale COVID-19, e cila krijoi vështirësi shtesë në përballje me të për ta fituar betejën e vështirë e komplekse me COVID-19. Meqense jemi në përmbyllje të vitit 2020, ne kishim edhe arritje, kishim edhe rezultate konkrete të prekshme, të cilat kanë ndikuar në përmirësimin e jetës dhe cilësis e mirëqenjes së qytetarëve tonë. Nuk e kemi ndalur asnjëherë angazhimin tonë për një komunë më të mirë, më të
shëndetshme, më të fortë dhe më të zhvilluar. Urimet e mia për vitin 2021 janë të sinqerta. I dëshirojmë shtetarëve tanë, kudo që ndodhen, qofshin atyre që kanë ardhur, e mirë se kanë ardhur në vendlinjen e tyre, në atë dheun e tyre të dashur, po edhe atyre që nuk kanë mundur të vinë në festat e fund vitit në atë dhe, ju dëshiroj shëndet, jetë të gjatë, mbarësi, suksese, egzime në familjet e tyre. Urime, vitin e ri, 2021. Përshëndetje të dashur shikues të radio-televizionit Alpse. Pas një viti me plot peripeti rreth pandemisë, shfrytëzoj rastin që në emrin tim t'ju uroj festën e vitit të ri 2021 dhe shpresoj që ky vit i ri t'ju sjellë shëndet, fat e mbarësi në familjet tuaja, dashuri, respekt dhe qof ky vit plot pozitivitet dhe i suksesshëm për të gjithë ne. Faleminderit. Është fundi i vitit 2020, një viti që na ka dëshpëruar disi. Dhe është momenti ndoshta që të kujtojmë të gjithë ata që na kanë ikur dhe na kanë lënë me një dëshpërim të madh në shpirt. Por gjithsesi, vjen një vit i ri me shpresa të reja, me ëndra të reja, me angazhime të reja, kështu që më lejoni që Alpse t'ju uroj një vit të mbar. Të gjithë stafit tuaj drejtues dhe qitë bashkëdhetarve që na dëgjojnë. Gëzuar vitin e ri 2021, qofti begat dhe paqëmirësi në shpirtin tuaj. Gëzuar! Të ndëruar dëgjues dhe shikues të radio-televizionit Alpse të Suedis, nga zemra u auroj vitin e ri 2021. Duke ju dëshiruar në radhë të parë shëndet, suksese të reja dhe gjithë të mirat e kësaj bote. Gëzuar, gëzuar. Tash është dita kur dëshirat e vogla dhe ëndrat e mëdha bashkohen me zveti. Letë jetë viti 2021 viti shqiptarëve. Letë jetë vit i ndrimit të gjeneratave. Letë jetë vit i mjekve që e shërojnë sëmundjen, i profesorve që e luftojnë mosdijen, veçanarisht letë jetë vit i mjeshtreve që e lehtësojnë jetën tonë të përditshme. Në emër të Fondacionit BESA, rritjet e portë bizneseve shqiptare, ju urojmë të gjithë shqiptarve, e posaçërisht teleshikuesve të Alpse, radio-televizionit Alpse, vitin e ri 2021, letë jetë vit në shërbim të shëndetit tuaj, të suksesit tuaj dhe të avancimit tuaj në jetën e përditshme dhe në shoqëri. Gëzuar 2021. Të dashur teleshikues radio-televizorit Alpse E, urime festat e fund vitit. Edhe pse ky vit i 2020-s ka qenë mjaft i veçantë dhe i sfidueshëm, sidomos shkak i pandemisë COVID-19-s, ju uroj që viti i ardhshëm i 2021-s që të sjellë sa më shumë shëndet, fat dhe lumturi juve dhe të gjithë familjet e juaja. Kështu që gëzuar viti 2021. Përshëndetje nga Shqipëria. Sonte në këtë natë të veçantë të ndrimit të viteve, dua me gjithë shpirt të uroj gjithë shqiptarët që jetojnë dhe punojnë në Suedi dhe në veçanti, ndjekësit dhe teleshikuesit e radio-televizion Alpse, i vetmi radio-televizion shqipfolës në Suedi. Gëzuar, uroj dhe shpresoj një vit të ri ndryshe, një vit të bukur, të lumtur, me shumë busqeshje, me shumë begati në çdo vatër tuaj. Gëzuar. Gëzuar.
gëzuar e gëzuar. Përshëndetje televizioni Alpse, i vetmi televizion shqiptar për vendet skandinave. Ju adresoj urimin tim për ju, shqiptarët e Suedisë dhe shqiptarët kudo në botë që ju ndjekin. Arti mbar viti i ri 2021. Art me shëndet, me suksese. Suksese në vazhdim për juve. Televizioni Alpse. Përshëndetje nga Akademia e Shkencave të Leadershipit në Zvicër, ju uroj shikuesve të radiotelevizionit ALBSE gjithë të mirat në vitin 2021, duke ju dëshiruar në radhë të parë shumë shëndet, lumturi e harmoni, por duke ju dëshiruar gjithashtu edhe transformimin e trurit tuaj në mënyrë që të arrini të gjitha objektivat tuaja, sepse ju mundeni. Gjithë të mirat nga cili ju miru pafshim. Të dashur shikues dhe ndigjues të radio-televizionit ALBSE të Suedisë, emri im është Toni Jeton Selimi, dhe po ju dërgoj mesajin tim të vitit të ri të shpresës nga ky ishull i bukur Ishën Lucia. Me çdo fund vjen një fillim i ri. Me çdo krizë vjen një bekim. Ndërsa i jepni lamtumirën një vitit shumë të sfidues dhe e përshëndetni vitin e ri. Jini mirënjohës për të gjitha sfidat, frigën dhe dhimbjet me të cilat jeni përballuar në vitin 2020 dhe le të jenë nxitës për ndryshimin dhe krijimin e një të nesërme më të mirë dhe një të ardhme fantastike. Keni një vit të ri, të shëndetshëm, shpresë dhënjes dhe të lumtur. Të dashur teleshikuesë të televizionit Alp Suedi, është një kënaqësi që t'jap këtë video për shëndetësesi mjeke urgjence dhe familje në Gjermani. Emrim është Aurora Dolenberg dhe gjatë gjithë vitit ne kemi punuar si mjekë për një shëndet sa më të mirë të komunitetit shqiptar, jo vetëm në Trojet, por edhe në të gjitha vendet evropiane. Gjej rastin që t'i falenderoj të gjithë mjekët kudo që janë, sidomos mjekët e Federatës së Mjekëve Shqiptar në Europë, të cilën edhe e kryesoj, për punën e palodhur dhe vullnetare që kanë bërë gjatë gjithë vitit. Pashtu falenderime stafit të televizionit Alp Suedi që na ka mbështetur vazhdimisht me informacionet të sakta, me reportazhe mbi gjendjen e pandemisë. Besoj që gjithë kjo punë humanitare dhe vullnetare që është bërë nga komuniteti shqiptar ka qenë shenjë e forcës së madhe që ne kemi si popull, e vlerave të mëdhaja që ne prezantojmë, dhe them që për vitin 2021 me shumë shëndet dhe me shumë bekime këto vlera që na karakterizojnë si shqiptar, do na shoqërojnë dhe do na tregojnë që duke qenë së bashku, duke u lidhur idetë dhe mendimet tona, ne mund të përballojmë jo vetëm pandeminë, por dhe shumë sfida të tjera që na presin. Me shumë përzemërsi, Aurora nga Gjermania.